Zhupa, keni fjalën, sepse ju ka dalë emri më përpara. Faleminderit, e nderuar drejtuese! Në fakt, duke e ditur që mund të thotë shumë të pavërteta, nuk e kisha problem të flisja edhe pas zotit Balla, se do të ishte një arsye për t'i kthyer përgjigje. Megjithatë, flas këtu ku e kam radhën. Të nderuar kolegë, Të nderuar qytetarë, Ky është një rast ku partnerët nuk i besojnë më Shqipërisë, ku ndërkombëtarët nuk zgjedhin më të bashkëpunojnë me Shqipërinë. Nuk është rast i izoluar, nuk është rast i cili ndodh për shkak të një axhende të një fondacioni, është sepse të gjithë partnerët e besueshëm të Shqipërisë tashmë lexojnë raportet për Shqipërinë, shikojnë rekordet e lidhura me korrupsionin, e lidhura me drogën, e lidhura me krimin, për të kuptuar që nuk ia vlen bashkëpunimi me qeverinë shqiptare. Të vetmit që bashkëpunojnë me qeverinë shqiptare janë ata të cilët janë të ngjashmit e tyre. Rasti i fundit i Federica Mogherin-it e tregoi qartësisht se si një individ, pa asnjë titull shkencor, pa asnjë kontribut në shkencë, as doktore shkencash, as profesor i asociuar, as profesor doktor, asgjë, në shkelje të ligjit shqiptar, bëhet rektor i një universiteti, vetëm sepse është ndërkombëtare, nga këto që mbështesin qeverinë e korruptuar. Dhe rektorja e këtij universiteti merr edhe miliona euro nga buxheti i këtij shteti të varfër, i këtij shteti që nuk investon në arsim, merr 17 milionë euro nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit për ato godina, i dhurohen godina nga këshilli bashkiak i Tiranës, vetëm e vetëm për ta mbajtur mirë me këta ndërkombëtarët e korruptuar, që ajo të fliste sa afër integrimit ishte qeveria shqiptare, sa me standarde ishte qeveria shqiptare, sa i arritshëm ishte 2030-ta për qeverinë shqiptare. Të gjitha broçkulla, sepse ishin broçkulla të paguara dhe të paguara shtrenjtë nga paratë e taksave të shqiptarëve. Ndërkohë që për atë vend atje kishte një vendim nga viti 2013 për t'u bërë kampus universitar për studentët dhe pedagogët, që mësojnë në kushte që nuk kanë lidhje fare me standardet europiane, zero. Po të shikosh konviktet, janë në gjendje të mjerueshme, pastaj mënyra se si ndahen ato është edhe më e frikshme. Të shikosh buxhetin e arsimit, është skandaloz. Shqipëria alokon më pak fonde për arsimin. Vini këtu dhe thoni: kemi buxhetin më të madh. Atëherë, nga 2022-shi, fondet e arsimit ishin 2,9% e prodhimit të brendshëm bruto, këtë vit priten 2,4% dhe në 2028-n, sipas parashikimeve të buxhetit afatmesëm, priten 2,1% të prodhimit të brendshëm bruto. Pra, teksa themi që ekonomia rritet, realisht ulen fondet për arsimin, ulen paratë që duhet të shkojnë për studentët, për nxënësit, për mësuesit, për pedagogët. Përdorni çdo marifet për t'u marrë paratë mësuesve. Keni 11 000 mësues në sistem, që i hoqët nga 50 000 lekë të vjetër, vetëm me një të rënë të lapsit, me një vendimmarrje të Ogerta Manastirliut, duke ua zhvlerësuar të gjithë kontributin e tyre me vite në arsim. Mësues të cilët paguheshin njëlloj si kolegët e tyre, jepnin në të njëjtat klasa dhe japin në të njëjtat klasa me kolegët e tyre, mësues të cilët kanë në sistem prej 20, 25, 30 vitesh, shumë prej tyre janë edhe në prag të pensionit dhe i dëmton edhe për pensionin e tyre, dhe ju, me një të rënë të lapsit, me justifikimin se nuk keni para. Ndërkohë që paratë i çoni lumë te këta ndërkombëtarët e korruptuar, ua hoqët, ua hoqët 50 mijë lekëshin, 5 mijë lekë të rinj. Nëse ju doni të bëni për mësuesit, e keni mundësinë. E keni mundësinë që ta zgjidhni këtë padrejtësi që u keni bërë, që, në fakt, edhe disa kolegë të Partisë Socialiste, kur i takon veçmas, edhe për shkak se kanë familjarë të tyre mësues apo edhe qytetarë të zonave të tyre që jua kërkojnë, thonë që ke të drejtë. Unë kam bërë një propozim ligjor, i cili është konsultuar me sindikatën e mësuesve, me zonjën Alma Lama, dhe kërkon që t'u kthehet mësuesve dhe të njihet ai shkollim që kanë bërë para se të vendoseshin standardet e sistemit të Bolonjës. Ju nuk mund të zhvlerësoni diplomat e mësuesve, të cilët japin në të njëjtat klasa, të cilët japin po me aq cilësi sa kolegët e tyre, vetëm sepse doni t'u vidhni paratë, vetëm sepse doni që paratë e tyre t'i përdorni për aferat korruptive. Asgjë nuk i kushton buxhetit të shtetit 11 mijë mësues nga 5 mijë lekë të rinj në muaj. Asgjë nuk është. Nuk është as sa gjysmë kilometri me tarifat që i bëni ju kilometrat e rrugëve të floririt që bëni në Shqipëri. Kështu që ju ftoj, kolegë, të reflektoni, sepse edhe ky rasti që kemi sot tregon qartësisht që po braktiseni edhe nga ndërkombëtarët dhe minimalisht në kohën që jemi duke diskutuar ende për buxhetin, në kohën që jeni duke bërë propagandë të madhe me arsimin, me mësuesit, të pranoni propozimin ligjor, ta votojmë së bashku, ta fusim në agjendën parlamentare, se e keni zakon që projektligjet e deputetëve të opozitës rrinë në sirtarët e Kuvendit. Ndodh magjia dhe projektligjet tuaja, sa futen, më shpejt janë votuar sesa janë parë edhe nga kolegët deputetë, se aq shpejt futen në seancë plenare, kurse propozimet e deputetëve të opozitës rrinë në sirtarët e Kuvendit. Dhe është shumë e thjeshtë, sepse nuk keni guximin, kurajën as t'i votoni kundër, se e dini që janë kundër interesit publik, se e dini që ajo vota juaj kundër është votë kundër çdo mësuesi, sepse mësuesit solidarizohen me kolegët e tyre që japin në të njëjtat klasa, për të njëjtat lëndë dhe që kanë aftësi. Mësues, që unë i takova në prag të pensionit, u këshillohet: po futuni bëni një master juve tani. Po ç'master do të bëjnë ata tani? Ata do të dalin në pension. Ata i kanë të gjitha kualifikimet me institutet që kanë bërë, me sistemin para Bolonjës, të njohura. Ju u thoni: futuni bëni një master. Tani këtu mund të keni edhe interesa klienteliste ju që keni marrë këtë vendimmarrje për t'i çuar mësuesit, për t'i detyruar që të ndjekin nga një master, pa le se çfarë marrëveshjeje keni bërë, por kjo nuk është në të mirën e mësuesve, nuk është në të mirën e arsimit, është diskriminim, është shkelje e të drejtës së fituar dhe është një rast për të kuptuar se si qeveria shqiptare nuk punon për interesin publik, nuk punon për interesin e të ndershmit, nuk punon për interesin e atij që jeton me djersën e ballit, por punon vetëm për interesin e atij që ka marrëveshje me pushtetin, atij që është klient i pushtetit, atij që pasuron pushtetarët, atij që merr toka falas nga qytetarët, atij që merr për një euro ose falas pronat publike. Për këta funksiononi dhe funksiononi shumë mirë, ndërsa për qytetarët, zero. Harroni, nuk funksiononi dhe më keq akoma, u bëni dëm, se ndërkohë që bënit propagandën që do t'u rrisnit pagat mësuesve, ua rrisnit me 35 mijë lekë dhe u hiqnit 50 mijë lekë. Dhe prapë ishin me minus mësuesit e ndershëm, punëtorë të këtij vendi. Kështu që, meqenëse edhe pas meje e ka fjalën kryetari i grupit, e ftoj që të mbajë një qëndrim për mbështetjen ndaj mësuesve dhe të votojmë pa kaluar dhjetori projektligjin tim. që propozon asgjë më shumë dhe asgjë më pak sesa kthimin e asaj që kanë pasur mësuesit para VKM-së së Ogerta Manastirliut, të pagesës për kategori të njëjtë me kolegët e tyre, për t'iu njohur arsimi që kanë bërë para futjes së sistemit të Bolonjës, se ai ka qenë arsimi atëherë. Nuk mund të kthehemi në kohë. Po, faleminderit! Dhe ligji duhet të ketë gjithmonë qëllim për të garantuar ato të drejta të fituara dhe për të mos i cenuar ata në punët e tyre. Shumë faleminderit, të nderuar! Fjalën e ka zoti Taulant Balla.